Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej shumë haditheve. Ne jemi ku jemi në xhami. Kush ndërton një xhami e ka përmend alaihi salatu wassalam me njet për Allah xhamin më dhon parë, jam ju shkruajt emni aty në tabull aty. Jo me marrë vesh këtë dynjaja, jam të dhanë para për xhami, me ndërtu xhami, për me ngrit fjallin Allahot, edhe për me ardhë musliman të mi bën sejtë dhe Allahot. Thot për nga mera se më kush ndërton një xhami, duke pas qëllim arritjen vetëm me knaqë Allahon e madhë, a i qka e knaqë Allahon, nuk ka mundësi mu të rishtu në ditën e kiametit. La haufun, alehim vë lahum jahzenu, nuk të rishtohen dhe nuk mërzitë në ditën e kiametit. Allahot do t'i ndërtoj palat prej palateve, jo jashtë gjenetit, në gjenet ka thonë. Prandaj, men bena lillahi mesjida, bena Allahu lehu kasran fil gjenne. Thot Muhammed a.s. prej veprave për me shku në gjennet, prej sebepeve me shku në gjennet, është kush të ndërton në gjami për hirë të Allahot me knaq Allahun, Allahot të ndërton një palat prej palateve në gjennet.